ndahet nga jeta shqiptaro-amerikani Ferid Murat. A do të ketë pasoja për burrat shqiptar? Ky lajm i hidhur. Pasoja për Netrit jo. Po, ju jeni në rregull. Po, Netrit edhe mund ketë. Do ketë pasoja për burrat shqiptar tani? S'kan pasoja, e ka shpik ilaçin. E ka shpik ilaçin. Po. Pa ilaç është aty. Pa ilaç është aty. Për çfarë është ilaç? Ë? Por aktivizohu, do të thon. Aktivizon mrokullën. Po. Respekt. Do ketë pasoja për burrat shqiptar tani? Pa e ka bërë shpike në burrë, qa filet kod, a nuk e shpik të dorë, na, ta kesh, a e ka bërë shpike, po të idealizuar, keni humor, me vjen mirë. A do të ketë pasoja për burrat shqiptar, kjo lajmi hidhur? Po, a e ka bërë një diçka shumë mirë, dhe më hëngë, spulloj një diçka që u dojtë ose dojtë, nuk mund t'i japi një njërë kompetente. Gjithmonë duhet ajo. Vetëm respekten e ati që bërë, i ku një figurë që e kishë mundësi më të ebër, kaj. Njerëzit e më dhe ikin, por jetojnë veprat. Bravo. Mbeten veprat. Bravo. Shkotoj dhe Gjuseppe Veti kur di, do të loj veprat ta. Si shflitet, vite për para, e o jepni pacientve që ishin me zemër për qarkullim në gjakut. Mirë po, panë që patën në ereksion. Edhe pasaj e futën për gjera tjera. Do ketë pasoja për burrat shqiptarë tani? Jo, shqiptarët janë më të fort, janë më të trima, janë në quna më të sinqert edhe punëtor të gjithë Evropës, shqiptarët janë punëtor. Në gjithë botën. Bravo. Viagra në përdorni? Jo. Së përdorni, apo, he? Absolutisht. Jeni në regull? Në regull, jam me Zotin, i huaj. Nga jeni juve? Unë jam nga Kuqova, po banojnë në Suedi. A ne nga Suedia përdorin stimulus? Viagra? Apo... Shiko, Suedia dhe Gjermania është të se gjarëgjë, unë po be 12 vjetë ande. Je po prandaj po ju përdo? A, bravo. Ande nuk, shiko, janë të rralla që merren intervistë, janë të rralla që merren me këto gjëra shumë. Ata shikojnë punën e tyre. Vati ora 7 e kanë punë, vati ora 3 kanë shtëpi, edhe nuk dinë njerëj as për kafe, as për dej, as për shëta. Kë rrugët bosh gjitha komplet, ha? Absolutisht. Po themu, vetëm punë, shtëpi, punë, shtëpi. Vetëm një të shtunë në një të diel. Po qef, s'ka kohë për qef? Asnjë gjë, harroje, harroje. Hajde këtu të çdo ti. Po pra, do vi. Do ketë pasoja për burrat shqiptar tani? Jo, s'besoj të kenë pasoja, sepse shqiptarët nuk kanë nevojë për Viagra, se kanë vetë ngjak. E kanë vetë ngjak, po. Edhe moshat e rritura? Po, edhe moshat e rritura. Në për tavolina kur uleni, a ka ndonjë herë në shoqëri diskutohet kjo pjesë? Se ka letërinj për shembull që mund të kenë probleme. Jo, kur jam ulur me një shok ose në një tavolinë nuk ka ndodhur diçka e tillë. Nuk ka ndodhur. Pra se nuk është, po për shqiptarët është pak si turp me hap të temë ashtu. Si turbe? Po. Se më të flasësh për seksin në momentin jo, që qëri hapë? Jo, për këto gjona, dhe më to. A, për këto gjona? Po. Ti për shumë vetë. Po. Po dalim që nga kjo pjesë e Viagrës për momentin, po jemi prap tek seksi. Po. Shkon në farmaci, blen një prezervativ? Po. Nuk e ke problem? Nuk e kam problem. E, bra. Po. Viagra të blie? Jo. Jo. Sepse është dëmshme për shëndetin. Do ketë pasoja për burrat shqiptar? Po, besoj se jo, se burrat shqiptar nuk e nevojitet ajo. Si nevojitet. Unë jam të shi, dej të shi, jo, mu joje. Ja, regull. Unë jam regull me gjithë. Unë mekanizmi, ja? Po, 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 po. Kur e ke vënë burrë të funit? Ha, para javë. Mirë, burrë? Pa, para javë, nuk kanë dyshim. Nuk kanë dyshim. Qa moshe keni? 60. 60? 60. Qa thudim? Si ka mundësi, duke shumë njëri? E lutrëm në ajo? Ta shumë me vojë lili. Mbeti e knaqër e dashur? Po, gjithmonë. Që që jam dhe beqar, që që zotin. Pra ndaj thashe dashur? Shkoj ku dush, iki ka ne. Pra ke një mardhënje fikse? Jo. A, nuk ke një mardhënje fikse? Jo. Po me qa mosha shkon kërësisht? Që te 35-a, 20-a, më te për janë një qike. 35-20, e?